Pritetës 5 prill ka nisur zyrtarisht procesi i vetingut në polici. 11.000 efektivët e policisë së shtetit dhe gardës së Republikës duhet të dorëzojnë formularet e vetë deklarimit brënda fatit 30 ditor. News 24 ka siguruar 3 formularet që do të plotësojnë punojësit e policisë, atë për kontrolin e figurës, formularin e vetë vlerësimit profesional dhe deklaratën e pasurisë. Formularet do të quhen të vlefshëm dhe do të pranohen vetëm nëse nuk lihet asnjë rubrik pa u plotësuar. Në deklaratën për kontrollin e figurës, punonjësve të policisë ju kërkohet që përveç të dhënave të gjendjes civile, të deklarojnë edhe ndonjë nofk që kanë pasur. Policëve u kërkohet që të deklarojnë nëse ata apo familjarët e tyre kanë takuar me qëllim ose jo persona të përfshirë në krimin e organizuar dhe nëse kanë pasur ndonjë problem me ligjin në Shqipëri ose jashtë saj. Në formular ata duhet të deklarojnë edhe nëse kanë varësi ndaj bigjozit ose alkoolit. Në formularin e vlerësimit profesional, punonjësit e policisë duhet të tregojnë përveç punësimit edhe gradat që kanë mbajtur edhe pjesëmarrje në konferenca shkencore, workshope, nëse kanë botime brenda ose jashtë vendit. Në deklaratën e pasurisë ata duhet të tregojnë të ardhurat e çdo personi që përmban certifikatat e tyre familjare. Policëve ju kërkohen shpenzimet e vitit të fundit, udhëtimet e 3 viteve të fundit, si dhe shpenzimet për arsimin e fëmijëve. Formularët u janë dërguar të gjithë punonjësve të policisë. Formular ka edhe për ish punonjësit, të cilët nuk janë përjashtuar nga policia dhe do duan të rikthehen në detyrë. Gjatë këtyre ditëve në drejtoritë të ndryshme dhe komisariate janë bërë trajnime për plotësimin e formularëve të cilët kanë afat plotësimi deri në 5 maj. Po kështu ka nisur puna edhe për ngritjen e bordit përzgjedhës, i cili do të përzgjedhë anëtarët e komisionit të jashtëm të vlerësimit me 15 anëtarë dhe do të vlerësoj 300 punojësit e policisë me gradët më të larta. Bordi i përzgjedhjes përbëhet nga 5 anëtarë, nga Ministria e Brendshme, Avokati i Popullit, Komisioneri për Mbrojtjen nga Diskriminimi, Shërbimi Informativ Shtetëror dhe Komisioneri për të Drejtat e Informimit dhe Mbrojtjen e të Dhënave Personale. Bordi i drejtohet nga anëtarë i Ministrisë së Brendshme. Brenda datës 15 prill, Bordi i përzgjedhjes do të publikojë thirrjen për paraqitjen e shprehjeve të interesit për pozicionet e të gjithë anëtarëve të Komisionit të Jashtëm të Vlerësimit.